Pash Ramën sot i kishte marrë një kartopecete dhe po llogariste deputetët, thoshte jo do marrim 78 deputet, jo do marrim 88 deputet. Dhe thash po ti bëj 188 pse e mban dorën ti, thash. Ti në mendje që në mendje e ke, tu prish puna sikur të japësh llogari njeriu. Edhe mu duk si ata djem që kur si ja varin vajzat, shkojnë edhe gjejnë qefin tek filmat erotike edhe ky. E sheh që s'po i merr dot deputetët në të vërtetë edhe të paktën i bën qefin vetes me kartopecet. Pash Ramën sot i kishte marrë një kartopecete po llogariste deputetët, thoshte jo do marrim 78 deputet, jo do marrim 88 deputet. Dhe thash po ti bëj 188 pse e mban dorën ti, thash. Ti në mendje që në mendje e ke, tu prish puna sikur të japësh llogari njeriu. Edhe mu duk si ata djem që kur si ja varin vajzat, shkojnë edhe gjejnë qefin tek filmat erotike edhe ky. E sheh që s'po i merr dot deputetët në të vërtetë edhe të paktën i bën qefin vetes me kartopecet.